Një formular i shkurtër, disa pyetje për shëndetin, një gjelpër e shpejtë dhe pastaj një kartel vaksinimi. Është procesi standard kur dikush vaksinohet ndaj covid 19 në Shtetet e Bashkuara. Kartela e vaksinimit plotësohet me dorë nga profesionisti i shëndetësisë. Mësuesja nga Marylandi Maral Silva Slian u vaksinua së fundmi. She told me I can't lose it. Më tha që nuk duhet ta humbas, duhet ta mbaj dhe ta sjell patjetër me vete kur të marr dozën e dytë. Kartela e vaksinimit është një kujtesë se pas 3 javësh duhet bërë doza e dytë, por edhe një kopje rezerv përveç regjistrimit elektronik. So, any, pra informacioni për të gjithë ata që marrin një vaksinë COVID-19 në Shtetet e Bashkuara futet në regjistër në mënyrë elektronike. Por zotit tan shton se certifikata e vaksinimit mund të falsifikohet lehtë dhe do të parapalqente një sistem të ri që po shfrytëzon organizata botërore shëndetësisë. Be... Mendoj se duhet të ketë një mënyrë për të vërtetuar atë informacion dhe prandaj besoj se është e nevojshme që të kesh diçka që është digjitalisht e sigurt, si certifikata inteligjente që po shfrytëzon OBSH-ja. Organizata botërore shëndetësisë e ka një të ashtu quajtur karton të verdh, i cili në thelb shërben si provë zyrtare vaksinimi e nevojshme për të hyrë në vende të caktuara. Ideja është që të bëhet e njëjta për vaksinat COVID-19. Shoqata ndërkombëtare e transportit ajror po sugjeron një aplikacion për vaksinimin. Uh, which... Leja ustimit është në thelb një aplikacion që do të mund të shkarkohet në telefonin një klienti dhe do të jep të mundësin një klienti që të identifikoj veten në mënyrë digitale. Forum i ekonomik po punon gjithashtu për shvillimin e një pasaportet e një gjashme digitale, një aplikacion i quajtur Common Pass, është një platformë e IBM-s për të ruajtur të gjitha të dhënat mjekësore. Në Shtetet e Bashkuara, të gjithë janë të detyruar të ia dërgojnë shtetit të dhënat e vaksinimit. Shteti mban këto informacione në një regjistër dhe ne po punojmë që të lidhim platformën me regjistrat, që të mundë me gjithashtu të të u kalojmë këtë informacion përdoruesve. Por varësia tek aplikacionet shqetson aktivistët e të drejtave të njerëut, të cilët thonë se jo të gjithë kanë telefona inteligjent vaccination with the need to have an expensive Lidhja e nevojës së vaksinimit me atë për të pasur një telefon inteligjent nuk u shërben lirive apo të drejtave civile. Specialistët thonë se aplikacionet pritet të jenë plotësisht funksionale deri në fund të vitit 2021. Zyrtarët thonë se shumë varet nga ritmi i vaksinimit në gjithë botën dhe nga koha se kur vendet do të hapin kufit.